Krej Partisë Socialiste Edi Rama dhe njëkohësisht zëvendës presidenti i sapo zgjedhur Internacionale Socialiste ka marrë pjesë në konferencë me temë Rilindja për Evropën, paqe, prosperitet dhe progres të zhvilluar në Torino të Italisë. Gjatë kësaj konference është diskutuar gjerësisht për forcimin e bashkëpunimit mes partive të mëdha evropiane, veçanërisht gjatë këtij viti që është vit elektoral në disa vende ndër të cilat Shqipëria dhe Italia. Lideri i opozitës shqiptare është shprehur pas konferencës se partia që i drejton dihet krenare që Partia Socialiste Evropiane ka përqafuar sloganin e Partisë Socialiste Shqiptare. Ne ndjehemi përkthyer në sedër që Partia Socialiste Evropiane ka përqafuar sloganin e një rilindje për Evropën, ndërkohë që modestisht ne kemi përqafuar idenë e një rilindje shqiptare. Kryesi socialisti komentoi dhe fjalimin e mbajtur gjatë këtij aktiviteti nga Pierluigi Bersani, duke bërë dhe një paralelizëm me situatës politike në Itali dhe asaj në Shqipëri. Pjesa e fjalimit të Pierluigi Bersanit që lidhej me programin, me të nesërmen dhe me kundërshtarin e sotëm, fare mirë mund të fotokopioj për realitetin shqiptar, ku një personazh i cili prej vitesh ka qenë në pushtet, bën sikur s'ka qenë aty, dhe madje tash në fundmi kopjon programin ton të rilindjes shqiptare në mënyrë të paskrupullt. Kreu i opozitës u shpreh gjithashtu se Partia Socialiste është duke forcuar bashkëpunimin me partnerët evropian, jo vetëm në të kuadrë të zgjedhjeve të 23 qershorit, por edhe për ta çuar më tej Shqipërinë drejt standardeve të Evropës së Bashkuar.